Mirdita yje, dua të them dy fjalë për after party në Big Brother, që ishte një nga festat më të bukura ndonjëherë. Në një fest ku të gjithë ishin shumë cool, shumë të lumtur, shumë të relaksuar, kishte shumë puls, ishte vërtet nga të paktat festa ku të gjithë ishin në harmoni me njëri tjetrin. Se përgjithsisht ndodh kur mbaron një kompeticion, një garë e tillë, sidomos kur bëhet fjalë për Big Brother, jo ka hatërmbetje, jo dikush është më shumë i kënaqur, dikush më pak, jo dikush vjen në fest, dikush nuk duket fare. Nga shumë eksperienca që kam nga vitet e shkuara, kjo fest ishin të gjithë, u kënaqën të gjithë, kemi pi, kemi kërcy, fituesi aty, gjithashtu finalistët aty, çdo gjë ishte perfekt, super festa e BB. Çdo gjë ishte perfekt, super festa e BB.